Një në tre gjyqtarë shqiptarë kanë pasuri maramëndëse nga 250.000 euro deri në miliona dollarë. Shifrat janë të publikuara nga ambasada e SBA-s nëpërmjet një videoje ku sqarohet angazhimi i ambasadës amerikane në reformimin e sistemit të drejtësisë. Ambasada amerikane në Tiranë ka dhënë një tjetër mesazh për luftën kundër krimit dhe korrupsionit në sistemin gjyqësor. Përmes një videoje në rrjetin social Facebook, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës thekson se për të përmirësuar sistemin gjyqësor në Shqipëri, kanë ndihmuar dhe USAID, i cili këtë javë ka punuar me partnerët për të përmirësuar sistemin gjyqësor prej vitit 2003. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe respektimit të sundimit të ligjit në mbar botën. Lufta kundër korrupsionit është prioritet i punës së ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Çdo javë do të nënvizojmë një nismë që kemi ndërmarrë për të luftuar korrupsionin në Shqipëri. Këtë javë, mësoni se si USAID ka punuar me partnerët për të përmirësuar sistemin gjyqësor prej vitit 2003. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri do të vazhdojë të punojë me partnerët shqiptarë për të ndihmuar ngritjen e një sistemi drejtësie që është transparent, eficient dhe i lirë nga korrupsioni. Ky është sistemi i drejtësisë që ju, populli shqiptar, meritoni, shkruan ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, ndër të tjera në video shkruhet se a e dini se paga mesatare për një gjyqtar është 10.000 euro në vit, megjithatë, një në tre gjyqtar deklaruan pasuri me vlerë 250.000 euro në vit, disa deklarojnë disa miliona dollar.